Financimi paliqëm i VMRO DPMN-s, tenderet kines për ndërtimin autostradave si dhe ndërtimi paliqëm i tre shtëpizave në Zelenikov janë pjesë e tre dosjeve të reja hetimore të PPS-s. Në dy prej tyre, trajektoria dhe talir, i dyshuar është lideri VMRO DPMN-s Nikola Gruevski. PPS-s i rezultati jetimeve do të kërkoj ngrirjen e një pjesë të pasurive të VMRO DPMN-s përfshirë edhe ndërtesën e re të partisë. Hetimet për talirë, si që tha prokuroria Fatime Fetaj, kanë të bëjnë me financimin e paliqëm të VMRO DPMN-s nga vitit 2009 deri në fund të vitit 2015. Prishto, motivit e në përvosëm një qenjë otë bile ispushin... Me këtë rast, motivit e të dyshuarit e parë ishin të natyres personale dhe kanë qenjë të lidhura me rritjen e fuqisë të ti politike, në partin e ti dhe në shtetë, dhe për të siguruar kontrol të plotën bi partin politike. Si pas fetohet, lideri kësaj partije ka pranuar mjetet e paljeqme për financimin e partis edhe atë rreth 4.9 milion euro dhe më pas ishtë tha ajo ka formuar grup të pastrimit të parave gjithësisht duke kishë përdorur të dhënat e një pjesët të antarësis partijake, ku në emër të tyre janë kryer pagesat në logarin partijake. Pjese e timit është edhe ndërtimi se list kryesore të kësaj partije, ndërsa nën hetim janë 14 personat të dyshuar. Kanë ndërmarë disa veprime me të cilat e gjatë procedurës të përzgjedhjes e kompanis për ndërtimin e segmentit rrugor Miladinovci Shtip dhe Kërqov Ohër i kanë të i kaluar autorizimet e tyre dhe kanë dëmtuar bugjetin e shtetit me të paktën 155 milion e 117.000 e 172 euro dhe kompanis realizuese të projektit i kanë mundësuar të fitoj pasuri për të njëjtën shumë. Si pas prokurorës Fetau dhe pse dy kompani kanë dorëzuar ofert për tenderin të dyshuarit, besedimet i kanë udhëhequr vetëm me njërën kompani nga Kina, duke zgjedhur ofertën e saj me të shtrenjtë. Ky rast ishte pjesë e bombave që ishin publikuar nga LSDM, ku dëgjohej biseda mes ish-ministrit të transportit dhe lidhjeve Mile Janakjevski dhe ish-kryeministrit Nikola Gruevski. Dane e mnogo, ja? Dane se pretera nojë nështu të. Ja го не спомна некоја аналогија од претходното и тие спомнава на приликата. А три е онако коректно. Пробај со 15 да видиме како ти реагира, па ете, јави се. Окей. Okay. Ndërsa në rastin e tretë Trevnik, hetohet ndërtimi paleje i tre shtëpizave në Zelenikov, për të cilat rastet dyshohen tre persona. Ndërtimi i tyre ka nisur para se të sigurohet leja e ndërtimit. Prokuroria Fetaj foli edhe për rastin e Sopotit, ku theksoj se edhe pse nuk i është dhënë nga këshili prokurorve Republikan Lënda që tani më është e vjetruar, nga dëshmia e dëshmitarit kryesor Ramadan Bajrami, si pasaj është konstatuar se ka bazë për vepër penale tortura. Prokuroria Publike Speciale ka kërkuar nga shumica parlamentare që të vazhdoj afatin prej 18 muajve për PPS-n, për ngritjen e akuzave si dhe për nevojen për ndryshimin e ligjit për mbrojtjen e dëshmitarëve. Për rastin Mostra, shkupi 2014, vdekja e Martin Nëshkovski dhe lagja e trimave, janë e va theksoj se nuk mund të jep hëllësi për shkak se këto raste janë në procedur para hetimore.